Ju përshëndes të nderuar teleshikues, apo jemi rikthyer në studio, ndërsa na ndan një ditë nga ndërrimi i viteve, sigurisht që edhe fluksi, sikundër ne kemi mësuar më herët edhe nga pikat kufitare, në kap shtic ka pasur mjaft hyrjet e migrantëve, të cilët preferojnë që pushimet e fundvitit t'i kalojnë në atë. Por kjo situatë krijon edhe probleme për sa i përket qarkullimit në trafik, por sigurisht edhe masat nga krau tjetër të Policisë Rrugore janë edhe më të shtuara në këto ditë festash për të lehtësuar në një farë mënyre dhe lëvizjen e automjeteve të shumta, të cilët dynden edhe drejt kryeqytetit, por edhe kalimi i fundvitit, ndërrimi i viteve në lokale të ndryshme, jo vetëm në kryeqytet, por edhe në rrethinat përreth qendrës së qytetit. Gjithsesi, për këto lehtësirat, angazhimin maksimal që ka marrë Policia Rrugore dhe ndoshta edhe problematika të tjera, të cilat mund të jenë të përsëritura përgjatë viteve, do të flasim pikërisht me Erion Ahmetin. Ju përshëndes, ju prezantoj si shefi komisariatit Policisë Rrugore Tiranë. Po. Unë ju përshëndes që keni ardhur këtu me mua në studio, sigurisht edhe për t'ju përgjigjur ndoshta disa pyetjeve që ju lindin mjaft qytetarëve, sigurisht në këto prag festash dhe dëshira jo vetëm për të kaluar festat në atë, por edhe për të pasur një lehtësi në qarkullim teksa ata do të udhtojnë me automjetet e tyre. Cilat janë masat që janë shtuar këtë vit krahasuar me një vit më përpara? Faleminderit për ftesën. Edhe kjo ka dy risi, lidhje me ftesën nga ana juaj dhe mesazhin që do të jepet të gjithë drejtuesve të mjeteve për qytetarët e Tiranës. Masat e marra nga Komisariati Rajonal i Policisë Rrugore Tiranë në zbatim të një plani veprimi dhe plan masash të drejtorisë vendore Tiranë, Komisariati i Policisë Rrugore ka marrë detyrimet duke angazhuar shërbime shtesë në të gjitha segmentet rrugore ku ka fluks të shtuar mjetësh, por edhe në zonat rurale. Kjo për shkak të dëmësisë së fluksit të fundvitit, por edhe në lidhje me gjithë kundërvajtjet që për parandalim në ngjarjeve rrugore. Së fundmi, miratuar nga drejtori vendor plani i masave për festat e fundviti, jo vetëm para dhe gjatë dhe pas ndërimit të viteve, Komisariati ka marrë detyrimet në bashkëpunim me gjithë shërbimet e tjera brenda drejtorisë vendore Tiranë, me patrollet e përgjithshme, me forca shqiponja, me shërbimin e policisë kriminale, të cilat do të jenë të angazhuara, siç e përmend edhe më lart, në gjitha segmentet rrugore. Pra, do ketë një prani të shtuar të shërbimeve në të gjitha akset rrugore, kryesore dhe ato dytësore, urbane dytësore. Kjo për faktin për parandalimin e ngjarjeve rrugore, për sigurimin e rendit të qetësisë publike brenda territorit të Tiranës, por edhe për një prezencë të shtuar të këtyre shërbimeve, pasi festat e fundvitit dhe sidomos dita e sotme, një ditë para festimit, ka një fluks të shtuar trafiku. Kjo për shkak të është vërejtur edhe ditën e sotme. Është vërejtur. Ne jemi të kundëndodhur gjithë shërbimet e Policisë Rrugore Tiranë, kanë marrë gjitha masat me shërbime shtesë, duke u fokusuar në gjitha segmentet rrugore ku ka fluks të shtuar. Vlej të theksoj këtu pjesën e përdorimit të gjithë përdoruesve të rrugës, të pjesës këmbësorëve, të drejtuesve të mjeteve, po edhe të motomjeteve dhe ciklomotorëve. Kështu që shërbimi i Policisë Rrugore është në terren, janë planifikuar shërbime para, gjatë dhe pas festimit të vitit të ri, 2020, do jetë i ku të ndodhur në gjitha segmentet rrugore dhe pa tjetër, për gjitha rastet që do të konstatohen shkelje në normat e sjelljes, në përdorimin e pjesë alkolike, në ecje me shpejtësi, apo të gjitha ato kundërvajtje që janë burimi shtuar aksidentesh, do të marrë masat sipas akteve normative ligjore. Do të jenë masa të rrepta, do të jenë masa të rrepta dhe është ngasin automjetin të alkolizuar. Ajo është patjetër, është një kundërvajtje për cilën Policia Rrugore e Tiranës gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë vitit, referojmë këtij viti, gjatë gjithë vitit, jo vetëm gjatë fundjavës, por çdo ditë të javës, një nga kundërvajtjet kryesore të cilën është fokusuar është përdorimi i pjesë alkolike në drejtimin e mjetit, po edhe në gjendje dehur. Ka raste të shtuara këtë vit përgjithsisht për sa i përket jemi ende në me intensifikimin e ligjit, rastet janë shtuar apo janë paksuar në përdorimin e alkoolit në automjet? Kemi paksim të rasteve të përdorimit të pjesë alkolike në drejtimin e mjetit, sepse edhe ajo ka bërë punën e vet, ashpërsimit të masave ligjore dhe prezencë të ku do ndodhur shërbimi i Policisë Rrugore,
dhe në gjithë konstatimet vret një ulje të këtij fenomeni të përdorimit të pjesë alkooli në drejtimin e mjetit. Kjo për shkak të shërbimeve të shtuara, të kontrollit të herpashershëm, jo vetëm gjatë fundjavës, por gjatë çdo dite të javës, dhe për këtë një nga fokuset kryesore për të cilën jemi fokusuar dhe ajo çfarë do të thoshja në lidhje me uljen e këtyre raste, fenomeneve. Cilat janë zonat më problematike në kryeqytet, jo vetëm edhe në rrethina, për sa i përket qarkullimit të automjeteve në përditshmëri dhe në raste anomaliteti, pastaj kur ka edhe fluks bëhen akoma edhe më të evidentueshme problematikat. Ku janë zonat më të nxehta të pikut trafikut? Edhe problematikave që paraqiten. Janë një numër i konsiderueshëm të segmenteve të rrugore të evidentuara me ngarkesë të shtuar, është hyrja te shefi Shqiponja, është gjithë unaza e madhe, drejtim të palat me shigjeta dhe unaza në drejtim të Tegut, për shkak të festave të Fundvitit. Edhe dyndjes që kanë. Dyndjes që kanë, kemi marrë masat në lidhje me në drejtim të qendrave tregtare, pasi ka një fluks të shtuar, jo vetëm banorë të Tiranës, po të gjithë rrethave të Republikës, drejtim të Tegut apo drejtim të QTU-s, apo edhe në drejtim të Rinasit për shkak të hyrje daleve nga aeroporti Nën Tereza. Segmentet rrugore më të ngarkuara është, siç thash, është rruga Dritan Hoxha, është gjithë pjesë e bulevardit dhe nyjet lidhse, është unazë e madhe, është kryqëzimi Vasil Shandos, gjithë bulevardi Bayram Suri dhe Jean d'Arc, rruga Elbasanit, rruga George Bush, Nën Kaçet, zbritja tek pjaca dhe rruga e Durrësit. Janë segmente rrugët të cilat janë nyjet kryesore, arteriet kryesore të kryeqytetit, që lidhin rrugët me hyrje daljet, po edhe rrugët lidhse të Tiranës. Dhe për këtë Policia Rrugore e Tiranës ka marrë masa duke vendosur shërbime shtesë për menaxhimin e sa më të mirë të trafikut dhe për një rrjedhshmëri normale të trafikut. Sa ditë do të vijojë ky angazhim maksimal me forcat shtuara të Policisë Rrugore? Ne do të jemi prezent në gjitha segmentet e rrugës për sa kohë të ketë trafik të shtuar deri në normalitet. Pra, dhe pas vitit të ri deri në ditët që gjithë qytetarët e Tiranës të festojnë sa më mirë, të kenë një siguri të shtuar, rendit e qeverisë publike, po edhe ngjarje sa më pak aksidente rrugore, për cilët ky është edhe objekti i punëson dhe ky është bibla Policisë Rrugore, parandalimi i ngjarjeve rrugore. I krahasuar me një vit më parë, sepse analogjia përgjithsisht bëhet me një vit më parë, kur ndodhin tilla krahasime problematike, le të themi kështu. Çfarë do të bëhet ndryshe këtë vit? Një masë e cila është si një rregullator, le të themi, të një rasti ndoshta sporadik të pazakont apo të një ngjarje që nuk ka mundur dot të evidentohet, të eliminohet, le të themi kështu, një vit më parë, që këtë vit mos përsëritet më. Referuar vitit kaluar në lidhje me masat e marra, ka një angazhim të shtuar dhe një numër shërbimesh më të përqendruar në ndrimin e viteve. Kjo për shkak të një fluksi të shtuar në krahasim me vitin kaluar dhe deri patjetër edhe në ndrimin e viteve, kur shërbimi i Policisë Rrugore, po jo vetëm shërbimi i Policisë Rrugore, po gjithë drejtorisë Tiranës do të jetë prezent në gjitha rrugët, do të marrë masa për një rrjedhshmëri normale të trafikut, do të marrë masa për panelin e ngjarjeve rrugore, duke mos hequr dorë nga ajo çfarë shërbimi i Policisë Rrugore ka bërë gjithkohën në lidhje me kundërvajtjet që janë burimi i shtuar aksidentesh, parakalimet e gabuara, shpejtësia dhe përdorimi i alkoolit. Do të ketë në të gjitha segmentet e rrugës, do të ketë prezencë shërbimi i Policisë Rrugore dhe do të testohen drejtuesit e mjeteve për përdorimin e pije alkoolike. Cilat nga shkeljet e kryeson listën? Më së shumti parakalimet e gabuara dhe ecja me shpejtësi. Pasi përdorimi i alkoolit ka një periudhë kohe për të cilën, sidomos gjatë masditeve apo orëve të vona të natës, kurse ajo çfarë është dinamike shtuar, është pjesa e parakalimit dhe për shkak të fluksit të trafikut, atë çfarë drejtuesit e mjeteve të pakujdesshëm duan të arrijnë sa më shpejt destinacion, gjë e cila nuk realizohet për shkak sepse sa herë që nxiton, do bësh një parakalim të gabuar, do ketë një ecje me shpejtësi mbi normativin e lejuar dhe të gjitha këto raste bëhen burim aksidentesh. Në këtë ngarkesë të këtyre ditëve, Policia Rrugore ka një përkrahje edhe nga institucionet e tjera me këto forca të shtuara në angazhimin maksimal për të përballuar këtë situatë? Patjetër, që para krishtlindjeve nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit është hartuar një plan i detajuar masash për një bashkëpunim të gjithë strukturave brenda Policisë së Shtetit, po edhe atyre jashtë,
pasi në qytetin e Tiranës vlen përmendet edhe bashkëpunimi me endin pronar të rrugës dhe në gjitha rrugët rurale shërbimet e rendit që thash, domethënë çfarë ka brenda Sigurisë Publike, qarkullim rend dhe forca shqiponja janë prezente dhe kjo tregon më së miri bashkëpunimin dhe bashkërendimin e gjithë veprimtarisë për këto festat fundvitit. Jemi prezent në çdo segment rruge, jemi prezent në çdo aks rrugor, aty ku ka fluks të shtuar dhe aty ku nuk ka fluks të shtuar, se për shkak të fluksit jo të shtuar kemi rritje të shpejtësisë së mjeteve, jemi të kudo ndodhur dhe do të jemi të kudo ndodhur në gjitha akset rrugore për atë çfarë thash, pak më lart në lidhje me parandalimin e ngjarjeve rrugore, por edhe atyre ngjarjeve të tjera kriminale për të cilën Drejtoria Vendore e Policisë Tiranë ka marrë gjitha masat për një normalitet, për një rrjedhshmëri trafiku, për sigurimin e rendit të qetësisë publike në të gjitha zonat e Tiranës brenda jurisdiksionit të qytetit Tiranës. Kështu që duhet që të jap një mesazh, duke falendëruar ju, për gjithë drejtuesit e mjeteve. Policia Rrugore e Tiranës do të jetë prezente në gjitha segmentet e rrugës dhe do të monitorojë dhe kontrollojë të gjithë shkeljet në fushën e qarkullimit rrugor, në kapitullin mbi normat e sjelljes, në lidhje me parakalimet, shpejtësinë, përdorimin e alkoolit, po edhe përdorimin e celularit gjatë drejtimit të mjetit, pasi më së shumti dhe duke referuar analizave të rrugore të bëra së fundmi, tërheqja e vëmendjes së drejtuesit mjetet është një nga shkaqet për ndodhjen e ngjarjeve rrugore. Kështu që do të jemi të kudo ndodhur prezent duke monitoruar dhe duke kontrolluar dhe në fund të shkuar nuk është qëllimi jonë ndëshkimi, por për një marrëvajtje sa më të mirë, për një rrjedhshmëri trafiku dhe për një sigurim të mirë të gjithë aktivitetit që do të organizohet nga qytetarët e Tiranës, ne do të jemi korrekt dhe prezent duke evidentuar gjithë këto që thash dhe duke marrë masat e duhura. Mund të ndalim tek deklarata më e fundit e bërë nga drejtori i Policisë Rrugore Montarka, i cili ka deklaruar para ditën e sotme se duke filluar nga sot gjitha akset kryesore të vendit do të monitorohen me radar, me qëllim që të parandalohet edhe shpejtësia dhe një monitorim i tillë pra me radar do të jetë vetëm në disa rrugë kryesore të kryeqytetit apo edhe në akse të tjera që paraqesin problematika apo vështirësi. Monitorimi nga ana e drejtorit të Policisë Rrugore, që është autoriteti më i lartë i Policisë Rrugore në shkallë vendi, që para Krishtlindjeve, datës 24, shërbimi i Policisë Rrugore në rang republike, unë po i drejtohem Tiranës, ka marrë detyrimet e duhura në bazë të orientimeve të bëra nga Drejtoria e Policisë Rrugore dhe atë çfarë sot ka përmendur Drejtoria e Policisë Rrugore në lidhje me ato segmente rrugore të cilat do të monitorojnë me radar, ne kemi marrë detyrimet tona. Përdorimi i aparateve të shpejtësisë do të jetë në çdo segment rruge për cilën ka rritje të shtuar të shpejtësisë gjatë gjithë ditëve të ndërimit viteve, gjatë paradites dhe mbasdites dhe gjithë natës do të ketë shërbim të shtuar, patjetër prezent edhe aparatet e matjes shpejtësisë. Flas në rrugët e Tiranës, sidomos është segmenti i rrugës së Elbasanit, segmenti Tiranë-Durrës, ai që kufizohet me qytetin me Fushkrujen, është territori i Drejtorisë Vendore e Durrës, por në gjitha segmentet e tjera dhe brenda qytetit, në qendrat e banuara do të ketë prezent të shërbimeve bashkë me aparatet të matjes shpejtësisë. Për të ndalur ndoshta edhe tek një problematike se kur bëhet një bilanc, kur vjen fund viti bëhet edhe një bilanc, le të themi, të asaj që ka ndodhur për gjatë ditëve të tjera të vitit. Në këtë rast, cilat kanë qenë shkaqet kryesore që kanë ndodhur aksidentet në vend? Sipas një bilanci, ndoshta edhe një argumenti që ju paraqisni për sa i përket edhe mënyrës se si është trajtuar kjo çështje. Në analizat e bëra nga ana e Komisariatit të Policisë Rrugore Tiranë të ngjarjeve rrugore të ndodhura, sidomos ato me pasoja në jetën dhe shëndetin e shtetasve, janë disa shkaqe të ndodhjes së aksidenteve, por një nga shkaqet kryesore është më së fundmi ajo që thash, shpejtësia, parakalim gabuar dhe përdorimi i celularit. Ta kryesojnë në një farë mënyrë listën. Drejtoria e Policisë Rrugore, pranë Departamentit të Sigurisë Publike, ka ndërmarrë gjitha masat në lidhje me këto shkaqe të ndodhjes së aksidenteve,
duke bërë dhe ndryshimet ligjore të duhura, të cilat janë çuar për të miratuar në lidhje me ashpërsimin e masave për përdorimin e celularit gjatë drejtimit të mjetit. Pasi në gjithë analizat që e përmenda, rezulton që përdorimi i celularit gjatë drejtimit të mjetit është një kundërvajtje e shtuar. Dhe çfarë parashikon ligji në këtë rast? Ligji parashikon një masë administrative nga 500 deri në 1500 lekë. Për të cilat janë të shumta masat e marra nga Policia Rrugore Tiranë, por ende nuk po gjem mirë kuptimin, në thonjza, me drejtuesit e mjeteve për përdorimin e celularit gjatë drejtimit të mjetit. Dhe së fundmi, përveç përdorimit të celularit, është edhe parakalimet e gabuara, për cilën edhe ajo është një shkak që vinë si rezultat edhe i garave të shpejtësisë mes të rinjve, sikurse ka ndodhur edhe në retrorullimin e qendrës tregtare, aksidentet të cilat ne kemi mësuar ka pasur edhe humbje jetë njerëzish. Në fakt, nga ana e mediave është bërë një trumpim i gjithë këtij fenomeni, po ka pasur raste sporadike të garave që bëhen në segmentet e rrugës më së shumti dhe të shtuar për shkak dhe të shërbimit që është bërë nga enti pronar dhe të sinjalistikës së vendosur dhe të rrugëve të rregulluara, më së shumti, por fenomeni i garave me shpejtësi është një fenomen i cili i konstatuar së fundmi, por nga ana jon janë në pak raste janë penalizuar me gjoba maksimale atë çfarë Policia Rrugore bën, është vetëm marrja e masave për këtë fenomen është marrja e masave administrative, të cilët janë marrjes masave administrative, cilat janë masat e tjera që merren në përveç masave administrative, ligji nuk parashikon gjë tjetër, vetëm marrjen e masave administrative për gara me shpejtësi. Edhe ajo shtim në ato zona ku ka pasur raste të kësaj natyre? Shtim në këto zona që ka pasur, ka pas shërbim të shtuar të Policisë Rrugore dhe fenomeni i gara me shpejtësi nuk ekziston më. Ka raste sporadike, siç e thash, në ato segmente rruge, por më së shumti duke referuar dhe mjeteve të viteve të fundit, 2018-2019, të cilat janë mjete sportive dhe të programuara dhe të programuara më së shumti të këtyre mjeteve që kanë një zhurmë të shtuar, dhe ajo çfarë gjithë njerëzit mendojnë që bëhen gara, si në qendrat e banuara, po edhe në rrugët interurbane kryesore. Edhe në rrugë dytësore, edhe në lagje në fakt ka ndodhur. Unë e kam parë vetë me sytë e mi në fakt teksa. Shiko, ajo çfarë bëhet në lagje është në ato lagjet për cilën mendohet që nuk ka shërbim të policisë. Jo, ka, edhe aty ka. Mendohet që nuk ka, por ka shërbime prezente në çdo rrugë të lagjeve, rrugët urbane dytësore dhe ato kryesore, dhe ajo çfarë është së shumti në gjithë mendjen e qytetarëve të Tiranës është pjesa e zhurmave. Më së shumti se sa garat që bëhen në shpejtësi. Pra zhurmat e mjeteve të viteve të fundit janë ndryshe nga mjetet e tjera, dhe ajo krijon pjesën e përshtypjes së garave, por kemi të bëjmë me kufizimin e zhurmave. Që ne në 153 i kodit rrugor, i cili është shprehimi i kufizimit të zhurmave, dhe për këtë shërbim Policisë Rrugore edhe në këto rrugë ka marrë masat e duhura për të eliminuar sa më shumë. Kjo varet në edukatën rrugore dhe në perceptimin e çdo drejtuesi mjetish, por në ato raste që konstatohen, ne organizojmë ndërgjegjësimi patjetër, ndërgjegjësimi i gjithë aktorëve dhe faktorëve, jo vetëm i edukatës rrugore, po edhe nëpërmjet jush mediave, të cilët ka bërë një punë të jashtëzakonshme, aq sa domethënë bashkëpunëtori më i mirë i Policisë Rrugore deri sot janë mediat, të cilën gjithë mesazhet tona i përcjellim dhe gjatë gjithë kohës ne jemi të predispozuar për të dhënë mesazhe her pas here vetëm nëpërmjet. Kemi dhe ne një bashkëpunim sqaruar në Report TV. Patjetër, dhe ju falenderoj shumë. Në 112 në fakt nga kolegu Antonio Çakshirin fakt. Ju falenderoj, më së shumti gazetari juaj ka bërë dhe një emision 112 për të cilën ne kemi qenë prezent dhe falenderoj për bashkëpunimin. Dhe gjithë pjesa e jonë e mesazheve është përveç të përditshmes, përveç kontaktit drejt për me drejtuesin e mjetit, është dhe pjesa e mesazheve nëpërmjet medias. Dhe për këtë i rastin të falenderoj, jo vetëm në emrin tim, por edhe të drejtorit vendor të Tiranë, që për një punë të mirë, një bashkëpunim të mirë nëpërmjet mediave dhe Policisë Rrugore, po jo vetëm Policisë Rrugore, por gjithë shërbimit të policisë brenda jurisdiksionit të drejtorisë vendore të Tiranës. Në zyrën operative të Policisë Rrugore ka ankesa nga qytetarët dhe cilat janë më së shumti këto ankesa që vinë në këtë? Ankesat janë shumta për shkak të perceptimit të qytetarëve
për shkak të përdorimit të celularëve, për shkak të rripit sigurimit, shiko, Policia Rrugore ka pas mundësinë që të këshilloj, sepse sa dole nga shtëpia, unë më kapi apo unë nuk fola, isha duke hedhë telefonin, janë raste për nga drejtues automjetesh ka ankesa? Të gjitha ankesat janë nga drejtuesit e automjeteve, drejtim Policisë Rrugore. Po për gjitha rastet, ne kemi marrë gjitha ankesat janë drejtuar me përgjegjësimë maksimale dhe kemi kontaktuar me të gjithë ankuesit, kemi zgjidhur në kohë reale gjitha ankesat dhura, ato që zgjidhen dhe ato pjesën që zgjidhen duke na mirëkuptuar dhe duke e lënë momentit të gjaktësisë sipër drejtuesit mjetit, por kemi gjetur një kuptim. Ankesash janë një lloj shfaqësimi nga drejtuesit e mjeteve apo realisht ju jeni rregulatori i, po themi, lekjes së një lloji? Ka një sër ankesash që trajtohet nga ana e komisariatit tonë në lidhje me parkimet, në lidhje me kundërvajtjet, në lidhje me shërbimin e Policisë Rrugore, me tabelën e vendosur. Ne jemi duke her pas here duke gjetë mirëkuptimin dhe gjej rastin falenderoj dhe ata drejtues mjetesh që gjejmë mirëkuptimin e shërbimit të Policisë Rrugore, duke mos u bërë shkak për pengimin e lëvizjes së lirë të mjeteve, po sidomos edhe kundërvajtjet e tjera. Për shkak të zonës ku Tirana në gjitha segmentet rrugore ka një fluks të shtuar, jo vetëm gjatë Fundvitit, por dhe gjithë pjesa e parkimeve afër shkollave apo afër institucioneve apo gjithë pjesës industriale, të cilën gjithë drejtuesit e mjeteve dhe gjithë qytetarët e Tiranës e kanë një përditshmëri për të kaluar në këto segmente rruge, po edhe përditshmëri për të qëndruar afër shkollave. Gjithkohon kemi gjetur mirëkuptime drejtuesit e mjeteve, ose janë larguar ose në të kundërt ne kemi marrë masa administrative, po dhe aty kemi gjetur mirëkuptimin. Dhe aty kemi gjetur mirëkuptimin, kjo për shkak të parkimit të mjeteve apo në ato zona industriale apo në zona ku ka fluks të shkuar për shkak të fëmijëve gjatë mëngjesit në shkolla apo dhe mbasdite, orëve të pushimit, për shkak të fëmijëve për të ndonjë më afër, kemi gjetur mirëkuptimin që më së shumti duke këshilluar, sepse nuk është në vetvete objekti i punës sonë, por bashkërendimin dhe mirëkuptimi. Në fund mirëkuptimi është kryesori dhe atë çfarë Policia Rrugore e Tiranës ka arritur. Jo vetëm nga ju, po edhe nga ne drejtuesit automjeteve. Patjetër dhe ju. Ju falenderoj shumë. Ju falenderoj që erdhët në studio përpos angazhimit përditshëm edhe natën e ndrimit të viteve. Ju uroj gëzuar, sepse besoj nuk do të takojmë për këtë vit, por ndoshta mund të takohemi në terren. Kështu që uroj punë të mbarë dhe një vit sa më të mbarë. Ju falenderoj shumë për ftesën. Më vjen shumë mirë që nëpërmjet jush sadopak japim mesazhin e duhur, edhe një vit të mbarë edhe për gjithë stafin tuaj rregullisht. Faleminderit. Faleminderit. Ju falenderoj dhe ju të nderuar teleshikues që na ndoqët deri në këto momente. Ne do të ritakohemi në edicionin e radhës.